Adriana Puleshi është një artiste me përvojë në artet figurative dhe këto ditë ishte e pranishme me punimet dhe panelin e saj përgjatë ditëve të panajirit dhe aktiviteteve të sezonit turistik në qytetin e Përmetit. Motivet që frymëzojnë piktoren janë nga kostumografia jon popullore, jo vetëm nga krahinat e jugut, por nga mbartrevat shqiptare dhe me një trashëgimi të pasur të kulturës dhe kostumografisë popullore. Unë jam piktore profesioniste dhe kam hapë dhe shumë ekspozita, por duke u kam disa vjet që po merrem me kostumin popullor dhe duke u marrë dhe me këtë, mund të marrë pjesë në disa nga këto lloj aktivitete apo panajiri që bëhen, që kanë lidhje me folkun, me etnografinë e kështu. Kështu që kjo më ka bërë mirë se lidhem me një anë tjetër. Edhe është shumë kënaqësi, shumë emocion dhe një punë me përkushtim shumë të madh. Unë me pikturë kam qura mbaru shkollën e lartë edhe përpara e merrem pambarim, siç thash kam bërë personale, shu, kurse me këtë pikturën që ka motiv popullor, jam marrë dhe shumë përpara me pjesës e coptuar. Kam një 5 vjet që po merrem në mënyrë intensive. Adriana ka një jetë që merret me pikturën dhe ka ditur të gjejë një tematik mjaft interesante dhe të kërkuar nga admiruesit vendase të huaj të pikturës, që sjell veshjen tradicionale shqiptare në tel ajo. Veshja e trashëguar brez pas brezi, do shekuj të ndryshoj, por Adriana thot se kostumografia jon popullore është mjaft e pasur në ngjyra, ornamente dhe modele. Unë mund të azetëm për pasurin e kostumit tonë, më ka pëlqyer shumë, sepse më përshtatem me stilin tim të pikturës, që më pëlqen shumë kolori, jam ekspresive, dhe përshtatem shumë me kolorin e kostumit shqiptar, që është i shumë ngjyrshëm, shumë i ndryshëm nga zona në zonë, më thënë një Shqipëri ka që vogël, dhe ke një larmishmëri ka të madhe kostumesh, formash, ngjyrash, motive, element nga më të ndryshmet. Kjo më manit dhe unë nuk po mbaroj, biles më duke si kur tani fillova ti filloj të njoh, se nuk i njoh, aq mirë. Sa e njohin ndoshta edhe vendasit, por edhe tuaj artin që ju bën? Po, duke e treguar neve, fillon edhe njofja, fillon edhe pëlqimi, edhe fillon edhe disa edhe i duan t'i kemë për vetë. Më thënë, kjo është edhe një ndihmës që bëhet që të njohin edhe turistët shqiptarët huaj, e traditën tonë nëpërmjet artit. Ka pasur interes këto ditë, kanë blerë, kanë kryesisht çfarë kostumi ose çfarë pikture i ka tërhequr më tepër vëmendje? Po njerëzit disa duan ato kostumin nga janë me origjinë, disa pëlqejnë çfarë pëlqejnë këtu dhe nuk janë të varur nga origjina që kanë. Kështu që njerëzit janë aq të ndryshëm sa dhe kostumet të ndryshme. Si vajzë piktore zagorite, ajo thot se e pëlqen mjaft kostumin e vendlindjes së saj, që në fakt pëlqehet dhe nga vlerësit. Ajo tashmë ka një klientel të saj dhe një kontakt ku adhuruesit e pikturës gjejnë kostumin popullor në pamundësi për ta patur e punuar në mënyrë artizanale, ta kenë së paku të pikturuar në mur ndaj pjesëmarrja në aktivitete e panajire të tilla, rrit kërkesat e tregut. Kostumografia popullore për Adrianën është burim frymëzimi, por ajo është artiste e shumë pikturave dhe gjinive të tjera që e bëjnë më të pasur galerinë e pikturave të saj. Unë nuk e vazhdoj vetëm kostumin, domethënë unë kam në shtëpi, unë pikturoj në tela, biles erdha këtu përveç kostumit sot, unë bëra disa peizazhe nga Përmeti, nuk e i dorë nga peizazhi, nga tema të ndryshme të pikturës, kompozime, nudo e tjera. Domethënë kjo është njëra pjesë, por kjo do tregohet këtu në këtë, se kjo përshtatet me këtë panajir apo me këtë festival që ishim. Kurse pjesa tjetër e çojmë nëpër ekspozitat që e artit. Në këto ditë të kalendarit festiv që po organizon Bashkia e Përmetit në sezonin turistik të verës, artistë të tillë, por edhe të tjerë që sjellin pjesë të artit të tyre për ta bërë pjesë të jetës së Përmetit, qytet që të ardhmen e ka orientuar nga turizmi natyror, tradicional e historik, por edhe kulturor, e bëjnë Përmetin më të vizitueshëm, më të larmishëm dhe më shumë art.